Janë disa gjëra që duhet të kujtojmë vazhdimisht. Në librin e parë të Gjenezës, kapitullin e parë e dytë, tregohet historia e krijimit. Dhe krijimit vetë njerëzit. E Zoti e krijoi njerëzin sipas ikonës së tij dhe sipas ngjashmërisë. Që do të thonte që çdo njeri ka ikonën e Perëndisë brenda. Largimi i njerëzve nga Perëndia e bëri që ikona të shtrëmbrohej, e të rrezikohej, e të dëmtohej. Dhe me një ikonë të dëmtuar është shumë vështirë që të bëhemi të ngjashëm me Perëndin. Ngjashmëria ishte si një mundësi që u dha njeriu për të bërë ngjashëm me Perëndin. Dhe Zoti u mishërua dhe erdhi në botë për të restauruar përsëri ikonën e Perëndisë. Dhe prandaj ne duam më shumë Krishtin e Zotin ton, sepse hapi rrugën e shpëtimit, duke mundur vdekjen e duke e kthyer përsëri njeriu në mundësinë e gjendjes së parë. Dhe për të bërë të ngjashëm me Zotin, duhet ndiqen urdhërimet e Zotit. Njëherë dikush pyeti Shën Grigor teologun dhe i tha, "Si mund të arrijmë theosis?" Theosis është në teologji stadi përfundimtar i shëntërimit njeriu. Ku njeriu bëhet pjesëtar i natyrës njerëzore, i hyjnore, jo nga natyra e tij, po nga adoptimi, nga hiri i Perëndisë që i jepet atij. Dhe shenjti u përgjigj me këtë fjalë, është shumë lehtë, ndiq urdhërimet. E sot ne kemi një pjesë shumë të rëndësishme të mësimit të Zotit. Në 6 vargje është e gjithë harta se si njerëzit mund të shkojnë përsëri e të bëjnë ngjashëm me Zotin. E Zoti e fillon me këtë fjalë: "Bënu të tjerëve ato që dhe të tjerët doni ju që t'ua bëjnë juve. Doni të gjithë njerëzit. Nëse doni vetëm njerëzit tuaj, çfarë merite keni? Edhe të tjerët, thot mëkatarët, i duan njëri tjetrin. Doni, thot armiqtë tuaj, jepini uhat të tjerëve pa pasur shpresën që do merrni, dhe jeni të mëshirshëm, sepse Ati juaj është i mëshirshëm." Kjo është pak a shumë përmbledhje e Evangjelit të sotëm. Le të ndalim në disa pika shumë të rëndësishme. Zoti na thot ne që t'ju bëjmë të tjerëve atë që ne duam që të tjerët na bëjnë neve. E nëse do ndjekim këtë rregull të artë, padyshim që jeta jonë do ndryshojë. Edhe jo vetëm jeta jonë, por dhe jeta e njerëzve që janë rrotull. A doni ju që njerëzit shpifin kundër jush? Patjetër që jo. A doni që t'ju përgojojnë? Nuk doni. A doni që të përflasin për nderin tuaj? Nuk doni. Atëherë mos t'i bëjmë këto gjëra edhe kundër të tjerëve, sepse ashtu siç ne prekemi kur të tjerët përgojojnë emrin ton, ashtu edhe ata do preken nëse përgojojmë emrat e tyre. Njerëzit shpeshherë nuk e shohin këtë kur ja bëjnë të tjerëve, po e ndjejnë plagën kur ja bëjnë vetes nga të tjerët. Prandaj dhe rregulli i parë është pikërisht kjo gjë, të dëshirojmë për të tjerët atë që dëshirojmë për veten. Sepse pse thot Zoti këtë gjë? Sepse nëse ne nuk do kemi dashurin në shpirt, pa dyshim nuk i duam të tjerët. E duke mos i dashur të tjerët, do përgojojmë, do i shajmë, do shpifim me shumë gjëra të tjera që ndodhin në botën e sotme. Një njeri që i do të tjerët, nuk shpif. Asnjë prind që i do fëmijë, nuk mund shpifi kundër fëmijës, sepse i do shumë. Për vetë faktin që ne merim e thashe theme, përgojojmë tjerët dhe përhapim shpifje, do thotë që në zemrën tonë nuk ka zënë vend Zoti. A nëse Zoti nuk është në zemrën tonë, atëherë zemra nuk mbetet bosh, do zëhet nga i tjetri, e do fillojnë ligësitë e ndryshme, e ndyrësitë e zemrës, shtrëmbrimi i njeriu, shtrëmbrimi i logjikës së tij, madje shtrëmbrimi dhe mënyra se si shef gjërat ai. Edhe kur ne gjërat na duken nga jashtë ku ne kemi drejtë dhe të tjerët kanë gabim, ndoshta nuk është ashtu, po është nga shtrëmbrimi i mendjes tonë. Ajo që e drejton mendjen e njeriu është pikërisht zemra. Edhe vetëm një zemër e pastër mund t'i japi njeriu një shikim të pastër. Prandaj dhe Zoti na fillon e mësimin duke na thënë që t'ju bëjmë të tjerëve atë që ne duam që të tjerët të bëjnë krashinesh. Dhe pastaj e rrit akoma dhe më shumë duke thënë që nëse doni thot ato që ju duan juve, çfarë merit keni? Edhe mëkatarët e duan njëri tjetrin. Por doni thot armiqtë tuaj,
Bëjuni mirë atyre pikërisht që ju përsekutojnë. Lutuni për ata të tjerët. Çfarë do të kjo që të duam marmiqtë? Asnjëherë nuk ishte dëgjuar një mësim i tillë. Ishin dëgjuar mësime të tilla në besime të ndryshme ose në njerëz të lashtë shumë të ditur që thonin që të duam njerëzit tan e të urrejmë armiqt. Pasnjëherë nuk ishte thënë që të duam dhe armiqt. Në botën ku jetojmë ne sot, kjo duket e habitshme, sepse njeriu i sotëm është pikërisht i shtrëmbëruar. Ikona që është brenda njeriu të shtrëmbëruar. E Zoti na i thotë në këtë gjë për të mirën tonë, sepse nëse ne do kemi urrëtitje në shpirt, është ikona jonë që është shtrëmbëruar, ende jemi larg Zotit, nuk jemi të ngjashëm me Perëndin. Prandaj dhe Zoti na kërkon ne që të duam jo vetëm thjesht njerëzit tanë që janë rrotull, por të duam dhe armiqt. Në kohën e sotme kjo mund duket pak e pa realizueshme, ku njerëzit nuk duan as njerëzit e familjes së tyre. Shikoni, vllai kundër vllait në gjyq, motra kundër motrës, prindrit kundër fëmijëve, fëmijët kundër prindërve, babai vret djalin, djali vret babain, një djalë tjetër vret nënën. Mungesa e dashurisë pikërisht në këto të sjell. E Zoti thotë, jo vetëm thjesht ti duam njerëzit tanë afër, po duhet duam dhe armiqt tanë. Sepse një krishter i vërtet nuk duhet të ketë armiq. Ai duhet të shohë këtë çdo njeri ikonën e Perëndis. E shën Johani Krishtadit thotë diçka shumë të bukur për këtë gjë. Ashtu si ata që kërkojnë arin, thotë. E marrin për ta situr atë, nuk përqendrohen tek balta që ndodhet aty, po përqendrohen për të gjetur dhe një grimcë të vogël floriri dhe kur e gjejnë gëzohen. Ashtu edhe tek çdo njeri ka një grimcë të artë, sepse është ikona e Perëndis. E me të drejtë shkrimtari i famshëm Solzhenitsyn thotë këtë gjë. Në çdo njeri, thotë, me zemër të bardhë do e gjesh një pikë të zezë. E çdo njeri me zemër të zezë do e gjesh një pikë të bardhë. E shenjtorët pikërisht mundoheshin të gjenin këtë pikë të bardhë, sepse dhe Zoti kërkon nga ne të gjejmë këtë pikë të bardhë e për të na ndihmuar ne që ajo bardhësi dhe ajo dritë përhapet e të përfshijë gjithë zemrën. Prandaj dhe Zoti na thotë ne që ti duam dhe armiqt tanë, sepse vetëm kështu ne bëhemi të ngjashëm me Perëndin, sepse Perëndia e nxjerr diellin për të mirët dhe për të këqijt, e hedh shiun për të drejtët dhe për fajtorët, sepse i do të gjithë, ashtu si një baba i do të gjithë, do djalin e mirë, po ka dëmshuri edhe për djalin e shturur. E njëri që ka dashuri në shpirt, kështu bëhet i ngjashëm me Zotin. Është një histori shumë e bukur nga Shën Paisi i Madh. Një nga nxënësit e tij e mohoi Krishtin dhe u largua nga manastiri. E filloi dhe të fliste kundër Zotit. Dhe Shën Paisi i Madh lutej ditë e natë për të. E kaloi një vit, pra vazhdonte lutej. E Zoti u shfaq dhe i tha: "Paisi, thot, ti po lutesh për një nga armiqtë e mi, po lutesh për atë që më ka mohuar mua." Edhe shenjti i tha: "Po, Zot." Edhe Krishti u përgjigj dhe i tha: "Të lumt, Paisi, po bëhesh i ngjashëm me mua." Sepse vetëm duke pasur dashurinë në shpirt, ne mund bëhemi të ngjashëm me Zotin. Shënë Johan Gojarti thot: "Ne nuk jemi thirrur për të bërë ngjashëm me Zotin në plot fuqinë e tij, në diturinë e tij të pafundme, edhe në mrekullitë e tij. Po jemi thirrur të bëhemi të gjashëm me Zotin në dashurinë, mirësinë dhe dhëmshurinë e tij. Nëse ne do kemi këto në zemrën tonë, padyshim që i do duam gjithë. Madje një njeri që është i keq, një njeri që bën gjëra të këqija, ai e ka marrë dënimin e tij. E ka marrë madje shumë më të madh se sa mendojmë ne, sepse Zoti nuk mund ndodhet tek ai, është larguar prej tij dhe ai është larguar prej Zotit. Dënim më të madh se kjo nuk ka. Gjithë botën të fitosh. Nëse ke humbur Perëndin, i ke humbur të gjitha, siç e kundërta, ti humbasësh të gjitha, e të fitosh Zotin, ke fituar gjithçka. Prandaj dhe Zoti na kërkon ne që të jemi zemërdhëmshur e të mëshirshëm. Edhe i kërkon nxënësve të tij duke i thënë këtë fjalë: "Nëse drejtësia juaj nuk e ka për senat e të fariseve, nuk do hyni në mbretërinë e qejve." Çfarë do thotë kjo gjë? Kjo do thotë pikërisht këtë gjë, që drejtësia që vuri Zoti e ka përcen drejtësinë e njerëzve, që sy për sy, dhëm për dhëm, e ka përcen këtë gjë, sepse i fal dhe i do dhe ata që mund të jenë të shtrëmbur. E mundohet që dhe ata të kthehen. E nëse ka mundësi që njëri të kthehet, është pikërisht vetëm nga dhëmshuria e dashuria, sepse njerëzit shpeshherë shpifin, e bëjnë agresiv kundër tjerëve nga frika. Ndose kanë frikë nga njëri mos i zëri vendin e punës, ka frikë sepse ai mund të flasë kundër tij, ka frikë se ai do i gotasi i pari,
Prandaj dhe agresiviteti është shenjë e frikës, nuk është shenjë e trimërisë. Nëse njëri ka dashurinë në shpirt, nuk ka frikë, sepse dashuria e përsosur, shkruan Shënjani, e largon frikën. E njëri që s'ka frikë, nuk shëh armiq, po i do të gjithë njerëzit rreth e qark. Për sa kohë ne shohim armiq, e kemi urrejtje, e mërira, e du i mallkojmë, e i shajmë, dhe thotë që dashuria jonë është shumë e pakët dhe Zoti nuk ka zënë vend në zemrën tonë. Tregohet një histori që dikush ishte armiqësuar shumë me një tjetër dhe i thot një miku i tij që thot në djallë të shkoi ai për atë personin që urrente. Dhe ky miku, njëri besimtar shumë i madh, i thot këto fjalë: "Po ai tek djalli është tani, derisa bën gjëra të liga. Dëshira jonë është që të shkoj tek Zoti, e të lutemi që ai të kthehet të shkoj tek Perëndia, sepse një njeri që jeton në ligësi e ka marrë dënimin e tij." Ai njeri zemërdhëmshur ka mëshirë dhe për atë, ashtu siç Zoti ka mëshirë edhe për ne. Siç e kemi thënë disa herë, Zoti na donë jo sepse ne jemi të mirë, po sepse ai është i mirë. Në mbështet dhe na përkrah, jo se meritojmë, po sepse është zemërdhëmshur. E Shën Isak Siriani, një nga asketët më të mëdhej, e ndoshta një nga psikologët më të mëdhej që mund të ketë jetuar në këtë tokë, provokonte nxënësit e tij duke i thënë: "Ju mendoni që Zoti është i drejtë?" "Po," i thonin ata. Ky i thonte: "Jo, ato shtangeshi, që si Zoti që ka i drejtë." Dhe vazhdon të shenjti këto fjalë: "Zoti po të ishte i drejtë, unë dhe ju do ishim tani në ferë. Ai është zemërdhëmshur. Ashtu si Zoti do na fali ne dhe duam që të na fali, ashtu ne duam t'i falim të tjerët. E duke i falur, do fillojmë dhe t'i duam e të lutemi për ta. E duke bërë këto gjëra, do bëjmë i të ngjashëm me Zotin." Prandaj le të mundojmë i të ndjekim të mësimet e Zotit, që t'ju bëjmë të tjerëve atë që pikërisht duan edhe ne të na bëjnë të tjerët. Ti duam të gjithë, qoftë dhe armiqtë tonë, e të jemi zemërdhëmshur, ka shi kujdo, sepse kjo është rruga që na çon për të bërë të ngjashëm me Perëndin e për të realizuar qëllimin e ekzistencës sonë. Amin.